الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Falënderimi i takon Allahu Dhul Gjelal, i cili na ka bë prej dinit islam, i cili i vetëm është i pranum të Allahu Dhul Gjelal, pasi që Allahu Dhul Gjelal në Kur'an për thot, inë dine inda Allahil Islam, feja e pranume, është feja islame. Kur thomi feja islami, kemi për qëllim qatë islam, apo qatë nënshtrim me të cilin është nënshtrue Ademi a.s., pastaj Idrizi, pastaj Musa, pastaj pejgambert me radhë, Musa, Isa, e tek tërtit e Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam, pasi që islami është fe e të gjithë pejgamberve të cilët i ka quhe Allahu Dhul Gjelal në vazhdimësi që për mi drejtu njerëzit në udhën e drejtë. Fillimisht pra, deshta të përmendi se rregull gjenerale në jetë është çdo fillim e ka dhe mbarimin e vetë, ashtu pra si që përshifni edhe vetë se shkun hemene se 20 ditë të Ramazanit edhe po vindë dhe thëtë 10 ditë e fundit të Ramazanit. Ashtu që është një fjalë popullore të cilën shpeshherë ne e përdorim, fundi e zbukuron veprën, ashtu që ne duhet të mundohemi që këtë Ramazan të cilën dhe thëtë e kemi fillu dhe jemi mundu mërë në këtinve ditve që fundi të jetë hala ma i bukur edhe ma i mirë që ta zbukurojnë dhe thëtë këtë agjerim që ashtu që ka zbukuru pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Pa dyshim se ki din i ka dhe thot mësimet e veta, mësimet janë të marta prej Kur'anit, edhe mësimi më i mirë është mësimi Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam, pasi që aja është shembulltyra kryesore e këti dinit. Ashtu që shofmi në hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, të cilën hadith për e transmiton Aisha radiallahu anha, e cila thot për pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, se kur vinte dhe ditëshi i fundit i Ramazanit, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e shtrëngon të izarin e tina, apo ma mirë me thonë Shqip, e shtrëngon të kaishin dhe e qonte edhe familjen e vete që ta adhuron Allahu Dhul Gjelal pak ma tepër. Kjo pra është tradita e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam në 10 ditë e fundit Ramazanit që Allahu Dhul Gjelal ta adhuron pak ma tepër, por jo veç aj, po në këtë adhurim të marrin pjesë edhe familja e tina që ashtu që që kishte tradit pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Këtë tradit pra e shofit e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam pasi që në 10 ditë e fundit aj nente në gjami, dhe thot nuk afronte ma asë të familja e vete, e sidomos në Ramazanin e fundit, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam tan kohën që ndronte në gjami duke në dëgju ajetet kuranore prej Gjibrilit aleyhi salam, pasi që Gjibrili e kishte tradit që pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në Ramazan t'ja ban hatë me Kuranin dhe t'i tregon se në cilin ven, cilin ajet berenit dhe cilin sure me qitë për para dhe cilin për mas. Ndërsa në Ramazanin e fundit të cilin e kishte pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ja bani dyher hatme, edhe kjo ishte pra një prej shenjave se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në mesin e muslimanve nuk do tjetë gjatë, pasi që u pake dhe thot duke u përfundu apo duke u kompletue dhe thot dini i Allahut Dhul Gjelal. Por, Aisha radiallahu anhu përsëri tregon për bujarin e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, duke thonë se ishte pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam bujar, ndërsa në Ramazan, e sidomos në fund Ramazanit, ishte sikur ajo era e pranverës, i cili u mundonte që me qenë sa më tepër bujar dhe me qenë dhe thot solidar, e më tepër dhe thot duke adhuru Allahun Dhul Gjelal dhe duke madhnu Allahun Dhul Gjelal dhe duke lexu dhe thot prej ajeteve kuranore, të cilat ajete kuranore i ndëgjoshin shokët e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam prej Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Duke pas parasysh se në 10 ditët e fundit, që ashtu që shkarë në hadithit e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, gjindet edhe nata e madhe, të cilës natë ne i thojna nata e kadrit, për të cilën natë e kemi bërë tradit dhe thojna se gjithmonë që është natën e 27. Por, argumentet të cilat ne i ka tregu pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, thot se lipne në 10 ditët e fundit natën e kadrit. E pastaj duke i vequ pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, thot lipni në natët të cilët janë tek. Ajo do thot duhet me qenë nata 21, apo nata 23, apo nata 25, apo nata 27, apo nata e 29. Ashtu që ne, nëse këto 10 ditë të cilat do thot në kanë metë, mundohemi që sa ma tepër me i respektu dhe me i madhnu, dhe në to do thot me u gjetë me namaz, atëherë pra, me siguri se do të qilojna pa marë parasysh se kur është ajo natë. Edhe pse pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam
një herë e mor një sahabi për dorë dhe i tha, apo ki qef me tregu se cila është nata e kadrit, për në ato momente u bo një zhurmë në xhamin e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem dhe met pa u shpjegu, do thot kjo dhunti apo kjo mirësi prej pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Ashtu që dietarët islam, duke i analizu këto hadithet pejgamberit sallallahu alejhi vesellem edhe traditën e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, mundohen që me gjetë një mes të këtinve 10 ditëve të fundit, ndërsa mesi i këtinve 10 ditëve të fundit është nata e 27, sikur çka e praktikojna ne muslimanët në çdo kond ku janë në anën banë botës, pasi që me hadithet pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, po edhe me ajete është treguar se khairul umuri awsatuha, punët më të mira janë punët e mesta. Por tash parashtrohet një pyetje tjetër. Pasi që jemi në ato 10 ditë në të cilat pejgamberi sallallahu alejhi vesellem i ka dalluar se ka thonë fillimi i Ramazanit është rahmet, ndërsa midisi është makfiret, ndërsa fundi i Ramazanit është itkum minan nar. Itkum minan nar, çka do të thonë? Do të thonë shpëtim prej gjarmit të xhehenemit, inshallah Allahu dhul xhelal, masi që na u ka mëshiruar në 10 ditë e para e pastaj na ka bën makfiret Allahu dhul xhelal në ditët e midisme dhe në ditët e fundit, inshallah Allahu dhul xhelal na mbron trupat e tonë prej gjarmit të xhehenemit, ashtu që ne duhet këta ditë me qenë hala ma tepër, ma punëtor, ma bujar, ma solidar dhe ma tepër dhe thot me u gjindën të fjallët e Allahut dhe të fjallët e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Para të rësuje një ditë e ardhë, Aisha radiallahu anha të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, prej se cilës, thojnë djetarët islam se një e treta e fikut islam, mirët prej kësaj nane të besimtarve dhe i tha pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, oj dashur i Zotit, si kur une ta disha se kur është nata e kadrit, cila do të ishte lutja më e mirë të cilën duhet me bo unë, e i tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, oraj Aisha, nëse ti e merr vesh se kur është nata e kadrit, atëherë pra lutja më e mirë është me thonën, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kemi të bëjna do thot me katër fjalë, të cilat donin me thonën, Allahumma o Zoti jem, innaka afuwun, ti je ai i cili fal, të hibbu l'afve, e donë faljen, fa'fu anni, më falë mua. Dhe thot qaj njeri i cili me ndonë se do të arrinë, dhe thot natën e kadrit, edhe është ngritën që ta madhënë Allahu dhul gjelal, është mirë që sa ma tepër ta përdorë këtë duatë, të cilën pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ja kam suaj qësë radiallahu anha, e cila është, o Zoti jem, ti e falës, e do faljen, më falë mua, apo në gjuhën të cilën e ka përdorë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, i cili është Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ashtu që muslimani duhet do thotë me u mundu që në këto 10 ditë e fundit me u gjetë të ibadetet të cilat i ka praktikuar pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Se këto 10 netët janë 10 netët më të bukura, më të mira të cilat Allahu dhul xhelal i zbret mrena vitit, sikur që kanë 10 ditët e Dhul Hijjes, do thotë ditë në të cilat do thot njerëzit përgatiten për me shku në haxh, ndërsa netët më të bukura dhe më të mira do thot janë edhe netët e fundit të Ramazanit, në të cilat do thot është edhe nata e kadrit, për të cilën natë Allahu dhul xhelal komplet ka zbrit një sure, e cila sure emërtohet me suretul kadr, të cilën shumica e besimtarëve e din, në të cilën sure Allahu dhul xhelal po thot inna anzalnahu fi lejlatil qadr, ne e pra këtë Kur'an e kemi zbritën në natën e kadrit. Për atë arsye që Allahu dhul xhelal ka zbrit Kur'anin në natën e kadrit, i cili Kur'an është dritë për umetin dhe për njerëzijen në përgjithësi, edhe vlera e kësaj nate do thotë është e madhe shumë. Është një vlerë e madhe në të cilën vlerë Allahu dhul xhelal i dërgon melekt në krye me Xhibrilin dhe vjen shumë përcaktime dhe shumë hajre në mesin e muslimanëve. Në këtë natë Allahu dhul xhelal përcakton se kush si vjet do të jetë musafiri tina në Arafat, duke e nënvizu apo duke e shënu shtëpina atina i cili do të shkon si vjet në haxh apo do të jetë musafiri Allahut dhul gjelal. Në këtë natë Allahu dhul gjelal përcakton riskun, në këtë natë Allahu dhul gjelal përcakton jetën, në këtë natë Allahu dhul gjelal përcakton shumë mirësi, ashtu që këto mirësi të cilat Allahu dhul gjelal i përcakton në këtë natë, për të cilën natë thamë se nuk dihet se kur mund të mukon, apo 21-shin, apo 23-shin, apo 25-shin, apo 26-shin, apo 27-shin, apo 29-shin, dhe thot duhet me lipën në netet tek, ashtu që duhet të mundohemi që mrena këtinve 10 neteve të jemi pak ma aktiv dhe të tazojna, dhe thot, natën e kadrit.
Ashtu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar në për hadithet të tina se çaj njëri i cili e fal namazin e jacijes me xhamat e pastaj e fal edhe namazin e sabahit me xhamat, ki njëri llogaritet sukur me pas falën tër natën. Edhe pse ne shpeshherë mundohemi që natën e kadrit të falemi tër natën, duke falë do thot namaz natë edhe duke falë namaz nafile edhe duke bërë do thot adhurime dhe gjona tjera, por çaj njëri i cili do thot brenda këtij 10 ditëve mundohet që me fal namazin e jacis, po pastaj edhe namazin e taravis, po pastaj edhe namazin e sabahut me xhamat, mendoj që është prej atinëve të cilët Allahu dhul xhelal e ka mësuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe do ta regjistrojnë sikur me pas fal ta natën ibadet dhe padyshim cilën natë që ta adhuron dhe cilën natë ta madhnon do ta mrin do thotë ki njeri natën e kadrit dhe mos bëhemi prej atinëve që ka presmi vetëm se natën 27 e ndoshta çaj natë nuk është ajo për të cilën do thotë ka fol Allahu dhe ka fol pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por padyshim se shumica e dietarëve janë se nata e katrit do thotë është në 10 netët e fundit, për të cilat Allahu dhul xhelal po thotë lejletul qadri khairun min alf shahr. Nata e katrit është më e mirë se 1000 muaj, ndërsa 1000 muaj janë një jetë e njeriut, pasi që jeta e muslimanit është mes 60-ve dhe 70-ve, ndërsa 1000 muaj bojnë më tepër se 60 vite. E çaj njeri i cili në këtë nat takohet me melaqet dhe regjistrojnë melaqet se ka bo adhurim të Allahu dhul xhelal, regjistrohet sukur me pas bojnë, dhe thot një jetë të njeriut i badet, e kjo është një dhunti e madhe të cilën Allahu dhul xhelal ja ka dhonë këti umetit, pasi që ne jemi umeti i cili jetojnë mas pakti, ndërsa do të shpërblehemi mas tepërmi, pasi që një njeri i cili e ban një të mirë, Allahu dhul xhelal ja regjistron 10, e dikujna 20, e dikujna 30, e dikujna 100, e dikujna 700, për çata i cili jep në rrugën e Allahu dhul xhelal, ndërsa çaj i cili mundohet me agjinu dhe mundohet të thot me ngrit këtë Ramazan, që ashtu që shka në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë men qame Ramadan, çaj i cili e ngrit Ramadanin apo e ngrit Ramazanin imanën wa ihtisaban, duke e besu ata edhe duke bën vepra të mira, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allahu dhul xhelal ja fal këtij njeriu mëkatet. Ndërsa ne jemi ata të cilët kërkojnë prej Allahut dhul xhelal me na fal mëkatet, pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bante dua dhe thoshte Allahumma o Zot jem inni es'aluka al-afwa wal-afiya, o Zot unë po të lipi prej teje falje edhe po të lipi prej teje shnet. E pasi që Allahu dhul xhelal na ka dhënë shnet për me agjinu këtë Ramazan, edhe na ka dhënë shnet për me madhnu edhe me u fal, atëherë do thot me këtë falje dhe me këtë iman të cilin e kemi, shpresoj që Allahu dhul xhelal për hatër këtinve nedve me na i fal gabimet edhe me na fut në xhenetin e tina, të cilin xhenet do thot padyshim e ka përgatitur për besimtarët e tina të sinqert, pasi që Allahu dhul xhelal në hadithin kutsi po thot e saumu li wa ana ajzi bi, ajrimi është për mua dhe une e shpërblej ata. E padyshim pra ajo kurora e shpërblimit të Ramazanit është në këtë natë të madhe, në këtë natë për të cilën Allahu dhul xhelal ka thonë khairu min alfi shahr, më e mirë se sa 1000 muaj. E ne pra duhet të mundohemi që në këto 10 netët e fundit ta zojna këtë natë me ibadet. Qashtu sikur shka kalipën Aisha me ditë se kura është kjo natë dhe me thonën këto fjalë të cilat ja ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me të cilat fjalë ka thonë Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, o Zot ti e falës e do faljen, më fal mua dhe lutë Allahun dhul xhelal që Allahu dhul xhelal më na fal. Pastaj disa njerëz kanë qef që të bëjnë ibadete pak më tepër, e padyshim se pe ibadeteve me të cilat do thotë Allahu dhul xhelal është razi është istighfari, me thon fjalën astaghfirullah, fjalë këta të cilën e thoi ke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mrena ditës më tepër se 70 herë, e na për disa rivajete më tepër se 100 herë, por nuk e thon te këta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetëm se në Ramazan, por e thon te në Ramazan edhe jashtë Ramazanit dhe ishte traditë tina. Ndërsa çaj i cili vazhdimisht kërkon istighfar për Allahu dhul xhelal, Allahu dhul xhelal për ta ka thon yumdidkum bi amwalin wa banin waj'al lakum anhara, çaj i cili kërkon falje dhe istighfar ban te Allahu dhul xhelal, Allahu dhul xhelal i jep mall dhe ja shton evladin dhe ja ban ato me hecën sikur çka hecin lumejt. Po pas kësaj na çka është dërgimi i salavateve mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se çaj i cili mundohet në këto net me çu salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, të cilat salavate non stop i çojnë në për xhamitë tona,
është sebeb që Allahu Dhul Gjelal be përmend, ti njëherë përmend pejgamberin, ndërsa Allahu edhe me laqet e tina të përmendin tyje ka 10 herë. E jashta salavateve, dhe thot ki muj është muj në të cilin dhe thot ne duhet mu solidarizu me sadakatul fitr, po me zeqat edhe me ndihma tjera vullnetare të cilat ndihma pa dyshim, i kanë vendet se ku duhet me udhon e vendet më të mira të përcaktuara dhe thot në vendin ton, pa dyshim se është medresja dhe është institucione tjera të cilat dhe thot e mbajnë dhe thot këto vende në të cilat mësohet dini Allahu Dhul Gjelal, ata të cilët mundohen dhe thot me ndihmu këtë projekt dhe me ndihmu dhe thot dini Allahu Dhul Gjelal, isha Allahu Dhul Gjelal ish përblen. Po pas kësajna dhe thot kemi njerëz të cilët janë skamnore dhe kanë nevoj për ndihma tana, e aji cili është ndihmën e një vllaut vet, Allahu është ndihmën e tina, pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na mëson apo thot men kana fi auni akhihi kana Allahu fi auni, çaj i cili është në ndihmën e një vllaut vet, Allahu është ndihmën e tina. Ashtu që këto 10 natët e fundit të Ramazanit duhet të i shfrytëzojna në maksimum, çashtu që i ka shfrytzuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të dallohen prej natëve tjera me adhurim, të dallohen prej nedve tjera me istikfar, të dallohen prej nedve tjera me lutje, të dallohen prej nedve tjera me salavat, të dallohen prej nedve tjera me sadaka, të dallohen prej nedve tjera me lexim të Kur'anit, të dallohen prej nedve tjera me heshtje dhe me respekt ndaj Allahu Dhul Gjelal, e ai i cili mundohet të thot me i praktiku këto ditë, me këto vepra, këto net me këto vepra, pa dyshim që Allahu Dhul Gjelal i pranon, se Allahu Dhul Gjelal punën e besimtarit nuk e lën kot, pasi që na ka mësua Allahu Dhul Gjelal dhe ka thonë kuli amelu fesara Allahu amelekum wa rasulu wal mu'minun, ju punoni e punën e juaj do ta shef Allahu, do ta shef pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe do ta shohin besimtarët. E pa dyshim pra ne jemi dëshmitar të veprave dhe të punëve të muslimanëve, të cilët do thotë mbrenda këtyre 10 ditëve të fundit ngjallën me adhurime, ngjallën xhamiat me ibadet, ngjallën do thot fukarat duke dhënë do thot sadaka, ngjallën do thot medresja, apo ngjallën edhe gjithë projektet tjera islame të cilat janë në mesin ton. Lus Allahu Dhul Gjelal që me shpërblyj këtë popullat, e cila popullat e njeh Allahun edhe e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e cila popullat edhe një herë pra e dëshmoi se e don Allahun dhe me agjerim e respektoi, e don Allahun dhe me këto taravi dhe me këto namazet të cilat falen në për xhamit e tona, e dëshmoj, e don Allahun me këto ezane të cilat dëgjohen në për minaret tona, e don Allahun me këto zeqate të cilat vazhdimisht po japin, lus Allahun Dhul Gjelal që këtë popull me shpërbly me të mirat e tina të dunjajës edhe me shpërbly me të mirat e tina të ahiretit. Lutja e fundit e jonja ashtë, walhamdulillahi rabbil alemin, Zoti ju shpërblet të gjithëve dhe të gjithëve pra ju thomi, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.